Dje kam rritur në përmjet një donacioni 10.000 doza të vaksinës Sputnik 5. Janë doza të cilat po administrohen nga Instituti i Shëndetit Publik dhe në përmjet këtyre dozave do të vijoj vaksinimi i grup moshës plus 80. Deri tani në vëndin ton kanë mbritur mbi 90.000 vaksina të cilat janë të llojeve të ndryshme. 30% e mësuesve janë vaksinuar me vaksinat e AstraZeneca-s. Jemi duke punuar në mënyrë që dhe kapacitetet tona t'i kemi pra të përgatitura që në momentin që të vi dhe të filloj pra vaksinimi masiv, ne të kemi mundësi pra të aplikojmë deri mbi 10-12 deri 15.000 vaksinime në ditë. Akti normativ që ne miratojmë sot dhe që unë do të ftoja të miratohej nga ky parlament, është pikërisht dhënia e lejes për të vijuar negociatat me ato prodhues pra të vendeve të cilët kanë tashmë vaksinat të certifikuara nëpërmjet autorizimeve emergjente të përdorimit dhe me distributor të autorizuar në mënyrë pra që ne të kemi mundësi që të vijojmë këtë proces jetik.